Edhe pse lektoriet kanë rënë më shumë nga njerëzit tuaj? Po pa tjetër që do bini, sepse ne jemi nuk ishte më shumë viktima nga partijet. Dhe kushtet e diplomatizimit, dhe formulari dhe kriminalizimit, do dashë më thonë dhe qytetarët, por është për që do thonë nga funksionarët. E pare punës ata nuk ishin që qanë jetën dhe hynë nga dy cironka, aty hynë për shka qënë dhe ishte gjusë me grupit parlamentare. E dyte punës hynë zorët, më fani, i zorët nga reshti parë, i zorët nga reshti parë, dhe i kalon nga reshtë të dy, dhe pas bazdoni funksionin me vota, ka kishin të reshti parë. Nga 2013, që Partia Socialiste është partia që gëzon mbështetjen më të madhe. Ne kemi deputetin më të votuar në Tiranë që se kemi gjuar një çast parlament. Këtë test do ta bëjmë ata që vran të tjerë apo jo sonte, ata që vran 4 bulevard, ata që vran 26 edhe sot e kësaj dite ka të gjithë media me llogarizim felaj. Në këtë drafta do të ketë vend për të interferuar ndonjë nga propozimet që vijnë nga draftet e opozitës zonja Tabaku ose të Spahu, a ka tre drafte do të diskutojmë bashkë. Do të diskutuar në një të vetëm. Shpresoj që deputetët propozues të jenë prezente në komision në ligjove, sepse ai do të jetë komision. A ka një deadline kur do duhet të uleni me ta? Keni një ftesë publike, një ftesë formale të projekt do të ndjeki të njëjtat afate që ndiqen për çdo projekt tjetër. Pra, qëndroni depozituar 2 javë, mbas 2 javësh i bashkohet bashkë me nismat e tjera që janë depozituar merret në komision dhe diskutohet në komision e ligjeve. Ky ligj do të miratohet me shumicë të thjeshtë apo kërkon shumicë të cilësuar? Shumicë të thjeshtë miratohet ky ligj, sepse shumica kush miratohet me shumicë të cilësuar e thot saksisht kushtetuta. Në nenin 81 mos gaboj të ti thot. To janë ligjet që miratohen me 84. Dhe ky do të miratohet me shumicë të thjeshtë, nuk hyn në këtë kategori. Jo, Zefilaj, më thoni edhe për fundi den tuaj. Me këto skena që kemi parë për javën. Kam dëgjuar nga gazetarët që Sari Berisha ka dalë ka thënë që është ligj me shumicë të cilësuar, po sigurisht. Ju jeni edhe juristë, prandaj po të dëgjoj. Referencë keni kushtetutën, prandaj nuk ka pasur ndonjëherë konsiderat. A kalon me shumicë të thjeshtë ky ligj? Kushtetutën e kushtetuta është një dokument publik, secili mund ta lexojë dhe ta shikojë. Ligjet e cilësuara nominohen në kushtetutë. Në fakt, referenca ose perifrazimi ynë vjen nga juristët e opozitës dhe jo vetëm nga Sali Berisha i cili ka perifrazuar. Do duhet të vinte tur për diplomat e juristëve atëherë që mbajnë. Që do thotë se kanë gabuar. Nuk kanë gabuar, do duhet të vinte tur për diplomat, kanë gënjur. Zoja Felaj, më thoni, me skenat që keni parë për javësh në parlament, me këtë bojkot që po bën opozita duke pretenduar që po i shkelni të drejtat. Duke se kësaj do të vijojnë, madje ata kanë paralajmëruar agravim dhe përshkallëzim. Si e mendoni zgjidhjen ju? A do duhet ishit pak më tolerant në këtë klimë kaq të tensionuar me opozitën? Po bëjnë shumë zhurmë, ndërkohë që radhët po ju paksojnë gjithnjëmsh. Do është ai provokojnë me qëllim. Kjo është ajo gjëja që un po shoh. Në kuptimin? Po bëjnë shumë zhurmë publik sikur çfarë do bëj, por të gjitha ngjarjet në të cilat është përpjekur të manifestojë qendrimet e veta kjo pjesa është quajtur opozit, ka dështuar nuk janë me pjesë fare. Ka dështuar me pjesë fare. Ne kemi kundërshtar të gjithë. Ata janë ligjvënës të votuar janë kundërshtar të gjithë. Të qenit të opozitë, të qenit mazhorancë kërkon të sillesh si i tillë. Kur thoni po paksoni keni fjalën për përjashtimin. Kjo sillje nuk është sillje për deputetin. Pra të vish në kuvend, të kërcënosh punonjësit e gardës. Po nuk po e bëjnë dot detyrën për ju. Ti sulmosh fizikisht punonjësit e gardës, të djegësh, të duash të djegësh kushtetutën, të djegësh, të thyesh televizor, të ku dëgjon. Gjithë çfarë gjëje është bërë aty, domethënë çfarë kemi parë? Këto nuk janë deputet, nuk ka pse ne t'i marrim për deputet. Kur thoni që radhët po paksojnë, e keni fjalën për përjashtimet recidiviste që po bëjnë. Po besoj se është fushata më e mirë në fakt që janë duke na bërë. Janë po ju bëjnë juve fushatë. Ata po i tregojnë vetes, po i tregojnë të tjerëve, të tretëve, popullit, qytetarëve se cilët janë dhe më mirë se ata ta tregojnë këtë vetë, nuk do e tregojnë. Ne jemi bërë imun me flakadanë dhe tymuese sepse kështu dukeni nga ekrani minimalisht. Do vazhdojmë dhe aq sa do vazhdojmë, sa ta mendojnë, ne që do të mundi që kemi në dorë, si lë kemi rregullore. Ne kemi reflektuar në zorras, kemi zbatuar rregulloren. Ato që rregullore parashikon se mas, keni maksimale dënimin në zorras me ato që ata kanë kushte, që janë komisionet hetimore dhe bashkëdrejtimi komisionet reformës gjendore. Sepse këto nuk janë kushte, dashur, këto janë justifikime për Sali Berishën dhe situatën që ai ka sot për sot me ligjin. A keni ndonjë ftesë ndoshta të arbitruar në ndërmjet të interesa në ata shkurtër personal? Jo, nuk kemi asnjë kërkesë të tillë, se s'ka arsye që të kemi kërkesë të tillë kur vet faktori ndërkombëtar, jo më larg se një para një muaji gjysmë bëri thirrje dhe tha, ju nuk kemi ndryshuar asnjë normalitet. Ju lutem, po ka thënë dhe nuk kemi dhe ai është një qendrim për të dyja palët, por ka thënë nuk kemi ndryshuar asnjë qendrim në raport me nongratën dhe nuk mbështesim asnjë angazhim direkt ose indirekt. Por opozita nuk është nëngrata. Kështu që kaq e thjeshtë.